I ftuari i ditës. Të nderuar dëgjues, kemi kaluar në rubrikën e ftuari i ditës si çdo javë. Me mua në studio është Ad Grigor Pelushi. Patër, përshëndetje. Përshëndetje Nikola. Në fakt do të flasim për kryqin, për nderimin e veçantë të kryqit të vërtet. Para pak ditësh ne kremtuam dhe kryqin e nderuar. Do të mbetemi sërish në tema teologjike. Patër, shpeshherë disa qytetar të cilët nuk kanë njohurim mbi besimin e krishterë habitën kur besimtarët tanë mësojnë se nderojnë kryqin e vërtet. Është e vërtet kjo, Nikola, në fakt nuk është diçka e re për neve, për ne të krishterët ortodoks, sepse kjo gjë ka ndodhur edhe në kohën e kaluar, por përpara se të jap një shpjegim më të detajuar rreth kësaj pyetje që ju më drejtuat, Nikola, më lejonit t'i referohem fjalës që kryepiskopi mbajti pikërisht në ditën e lartësimit të kryqit, pra në këtë të kremte të madhe, përpara besimtarve ku prek, po themi, edhe këtë pyetje që ju më drejtuat. Dhe kryepiskopi në katedrale, pra në katedralen Gjallëja e Krishtit këtu në Tiranë, theksoi: para misterit të kryqit, njerëzit qëndruan në mënyra të ndryshme. Ishin shumë ata që e panë atë, pra kryqin, si një skandal, se si ishte e mundur që Perëndia të linte njeriun e tij që të vuante përmbi kryq. Kishte edhe të tjerë që e panë atë, pra kryqin, si një marrëzi. Edhe ajo që ndodhi në shekullin e parë pas Krishtit, ndodhi edhe në shekullin e kaluar, pra flasim për shekullin e 20. Propaganda ateiste shfaqte kryqin sërish në një mënyrë ose në një mënyrë tjetër, skandal për shumë veta, marrëzi për mjaft të tjerë. Por sikundër apostulli na theksoi, pra na thot kryepiskopi Anastas, për ne kryqi është misteri qendror që ka kisha jon. Simboli pa ndërprerë i ecurisë që ne kemi në jetë, fuqi perëndie dhe urtësi perëndie. Ai që dukej dobësia më e madhe në fakt kthehet në fuqi më të madhe të epërme që mund të ketë. Me hirin e Perëndis, pra vazhdon të thot kryepiskopi, duke sill për të gjithë besimtarët përvojën e tij, ai thot se me hirin e Perëndis sa jemi pranë tij e kemi përjetuar në mjaft raste këtë fuqi mahnitse që ka kryqi i shenjtë, në shumë çaste mjaft të vështira, por edhe në jetën tonë të çdo dite. Kryqi i vërtet, Nikola, për të kthyer dhe për të zhvilluar dhe pyetjen tuaj, ishte altari mbi të cilin u ofrua sakrifica e vërtet në emër të njerëzit për të gjitha epokat. Zoti Jezu Krisht ishte blatimi dhe blatuesi, terroria dhe kryeprifti, pra që drejtonte flijimin, duke na dhuruar shpëtimin ton. Për këtë shkrim i shenjtë dëshmon. Por Krishti, që erdhi si kryeprift i të mirave që do të vijnë në të ardhmen, duke kaluar nëpër një tabernakull të madh, më të përkryer, që nuk është bërë me dorë, pra që nuk është e kësaj krijese, hyri një herë përgjithmonë në shenjtërore, jo me gjakun e ciepëve dhe viçave, por me gjakun e vet, dhe fitoi një shpëtim të amëshuar. Sepse në qofë se gjaku i demave, ciepëve dhe hiri i një mëshqere i spërkatur mbi të ndoturit, i shenjtëron duke i pastruar në mish, aq më shumë gjaku i Krishtit, i cili me anë të frymës së shenjtë e dha veten e tij të papërlyer nga fajet tek Perëndia. Do ta pastrojë ndërgjegjen tuaj nga veprat e vdekura për t'i shërbyer Perëndisë gjallë, na thot apostull Pavli tek letra që ai u dërgon hebrejve. Shënqërili i Jeruzalemit ka për të thënë këtë gjë. Shpëtimtari duroi të gjithë vuajtjen e tij, me qëllim që të pajtoj me anë të gjakut të kryqit, qelloret me toksoret. Për shkak të mëkatit, njerëzit u bën kundërshtar të Perëndisë, duke patur si rezultat vdekjen e mëkatarëve. Një prej dy gjërave duhet të ndodhte: ose ai duhet të përmbushte vullnetin e tij si Perëndi, pra duke i lënë të gjithë të prisni vdekjen, ose si dashuronjës i njerëzimit të pezullonte vendimin e tij. Por Nikola shi urtësinë e Perëndisë. Ai e frenoi vendimin e tij dhe në vend të kësaj shfaqi fuqinë bamirëse të tij. Zoti Krisht vet i mori të gjitha mëkatet mbi trupin e tij dhe me vdekjen e tij ne vdesim në mëkat dhe rrojm nën drejtësi. Nuk ishte njëri i zakonshëm, pra që vdiq për ne, nuk ishte një qingj pa arsye ose asnjë ëngjël, por ishte vet Perëndia i trupëzuar. Poshtërsia e mëkatarëve nuk ishte e madhe, pra do me thënë jo aq e madhe sa drejtësia dhe njëridashja e Perëndisë. Në shkrimin e shenjtë, fjala kryq ka një kuptim të dyfisht. Njëri me kuptimin shpirtëror, i cili përdoret shumë rrallë, dhe një tjetër me kuptimin material, i cili nënkupton që kryqi përbëhet nga dy shtylla të gozhduara ose forma e një këndi të drejtë të bërë prej druri, mbi të cilin ata kryqëzonin kriminalët më të mëdhenj të asaj epoke.
Kuptimi shpirtëror i fjalës kryq shpjegohet prej fjalëve vijuese të shpëtimtarit. Kushdo që do të vi pas meje, të mohoj vetveten, të marr kryqin e vet dhe të më ndjek. Dhe gjithashtu në një vend tjetër Zoti thotë, dhe ai që nuk e merr kryqin e vet dhe nuk vjen pas meje, nuk është i denjë për mua. Kuptimi tjetër përdoret më shpesh në shkrimin e shenjtë. Kjo duket qartë në pasazhet që vijojnë. Dhe ai, duke mbajtur kryqin e tij, u nis drejt vendit që quhet Kafka, pra që në hebraisht quhet Golgotha. Dhe duke dalë takuan një njeri nga Kirenea që quhej Simon, të cilin e detyruan ta mbante kryqin e Isuit. Por afër kryqit të Isuit qëndronin nëna dhe motra e nënës së tij, Maria e Kleopës dhe Maria Magdalena. Shpëtoi veten tënde dhe zbrit nga kryqi. Përveç kësaj, shenja e kryqit, e cila bëhet me dorën e ngritur tek balli dhe mbas kësaj tek qendra e ulët e krahorit dhe pastaj tek ana e djath dhe e majt, mban gjithashtu emrin e kryqit. Kryqi si një mjet shpëtimi u parashikua në dhjatën e vjetër me një gjarpër për bronzi dhe në dhjatën e re u lavdërua nga shpëtimtari. Dhe ashtu si Mojsiu e ngriti lart gjarpërin në shkretëtir, kështu duhet të ngrihet lart biri njeriut që kushdo që beson në të, të mos humbas, por të ketë jetë të përjetshme. Atë Grigori, si është mundur që ne të nderojmë instrumentin i cili ishte mënyra e dënimit të shpëtimtarit ton? Kjo është një pyetje shumë e drejtë, Nikola. Nder të mathi takon kryqit të shenjtë pasi mbi të, sikur mbi një altar, në dashurinë e tij për njeriun, vetë Zoti ynë Jezu Krisht i vuri flakën mëkateve tona. Në të vërtetë, kryqi i shenjtë shpall dashurinë e pafund të Krishtit për njerëzimin. Kështu, mendimet tona rreth kryqit pjesërisht duhet të na bëjnë të turpërohemi dhe duhet të frymëzojmë tek ne pendim për mëkatet tona. Na takon neve që të ngrem kryqin ton, siç Zoti ynë Jezu Krisht ngriti të vetin për ne dhe shpëtimin ton. Sigurisht, një objekt që shkakton vdekjen e një personi të rëndësishëm ngjall tek ne trishtim dhe dhimbje dhe nuk e ruajmë atë. Megjithatë, nuk ndodh kështu me kryqin e shpëtimtarit. Përkundrazi, ai për të gjithë ne besimtarët sjell gëzim dhe përtëritje. Sepse ai nuk ishte, siç thon disa, një vend ekzekutimi, por më sakt, ishte një vend flijimi ku blatua sakrifica më e madhe dhe më e nderuar e korave, biri njeriut për shpëtimin e gjithë gjendjes njerëzore. Si rrjedhim nëse duhet të nderojmë kryqin, a nuk është e domosdoshme që të nderojmë dhe instrumentat e tjerë të shpëtimit, si për shembull goshtët, apo kurorën e gjembave, Pilatin dhe Judën, kryepriftërinë të Anania dhe Kaifa, dhe ushtarët, Tallës, përderisa ata të gjithë luajtën një rol në kryqëzimin e Krishtit. Në fakt, Nikola, nuk na takon ne të shfaqim derë Pilatit dhe vrasësve të tjerë të Zotit ton, përderisa duhet të marrim parasysh edhe qëllimin e tyre, të cilët kontribuan në pasojën pra që ishte vdekja e Zotit ton Jezu Krisht. Synimi i tyre ishte të tallnin Zotin, ta turpëronin dhe torturonin dhe përfundimisht ta vrisnin atë. Kështu që ai do të pushonte së ekzistuari. Për sa i përket kurorës prej gjembash dhe goshtëve, i nderojmë ato meqense hyjnë në trupin e Zotit ton Jezu Krisht. Megjithatë, nuk i nderojmë ato në atë shkallë me të cilën nderojmë kryqin, përderisa nuk flitet për to në asnjë vend në shkrimin e shenjtë. As në dhjatën e vjetër nuk parafytyrohen, siç është rasti me kryqin. Këto pra janë arsyet që nderojmë kryqin e Zotit më tepër se instrumentet e tjera të xhelatëve. Pater, megjithatë, disa thonë se kryqi nuk duhet të shfaqet së jashtëmi, shumë e varen atë rreth qafës, të tjerë rreth shtëpive të tyre, ose në majtë kishave, edhe të tjerë diku tjetër. A mos duhet që ta nderojmë kryqin privatisht brenda nesh? Kushdo që e ka të në shpirtin e tij dhe njëkohësisht e sheh përpara tij, gëzohet më shumë i gjithë. Kryqi si një objekt i prekshëm mbështet dhe forcon nga brenda atë që e mban. Objektet e shenjta materiale kanë gjithmonë efektin e nxitjes dhe fuqizimit të eksperiencave tona të brendshme shpirtërore. Ndjenjat për nderim lindin e mbështeten edhe nga kremtimet e jashtme, të kremtet dhe shërbesat të përjetuara brenda jetës shpirtërore. Patër, do të flasim në fakt për më tepër mbi shenjën e kryqit. Çfarë kuptimi ka shenja e kryqit? Unë të falenderoj për këtë pyetje, Nikola, edhe kjo besoj se ka dhe një interes shumë të madh për të gjithë dëgjuesit.
I Krishteri që është një fëmijë devotshëm i kishës së shenjtë, në fillim dhe në fund të punës së tij, kur niset për udhëtim, kur përballet me lajme të këqija apo me mendime të liga, edhe para edhe pas ngrënjes së vakteve të ushqimit, bën shenjën e kryqit mbi veten, duke përftuar me anën e kësaj fuqinë e pamatshme të kryqit të vërtet, mbi të cilin u derdh gjaku i të rëshenjtë i Zotit ton Jezu Krisht, mbi dhe kundër armikut ton të përbashkët që është e keqja. Përsa i përket kësaj shenje të shenjtë, është shkruar si më poshtë, por tani u ke dhënë atyre që të kenë frikë një shenjë, pra që ta ngrenë në favor të së vërtetës. Si dhe, o Zot, bëj që të shkëlqejë apo të shënohet drita e fytyrës sate mbi ne. Ti më ke shtënë në zemër gëzim. Dim se në lutje, duhet të marë pjesë trupi ynë me të gjithë pjesë të ti. Kështu, duart tona luan një rol të rëndësishëm në kryerjen e gjithë kësaj shenje. Po le të përmendim, Nikola, e disa prej dëshmive që përmban shkrimi shenjë në lidhje me shenjën e kryqit. Jakovi i bekoi fëmijët e Jozefit me duart e tij të shtrira në formën e një kryqi, siç shkruhet edhe në shkrimin e shenjtë. Pastaj Jozefi i mori që të dy, Efraimin në të djathtë të tij dhe në të majtë Izraelit, Manasin në të majtë të tij dhe në të djathtë Izraelit dhe i afroi pranë tij. Atëherë Izraeli zgjati dorën e tij të djathtë dhe e vuri mbi kryet e Efraimit, që ishte më i riu. Dhe vuri dorën e tij të majtë mbi kryet e Manasit, duke kryqëzuar duart, ndonëse Manasi ishte i palëkunduri. Kështu bekoi Jozefin, edhe tha dhe vazhdon tregimin në shkrimin e shenjtë. Gjithashtu Zoti Krisht bekoi me duart e tij fëmijët dhe apostujt e tij. Në lidhje me bekimin e fëmijëve, shkrimi na rrëfen si më poshtë. Dhe si i mori në krah, i bekoi duke vënë duart mbi ta. Për sa i përket apostujve, lexojmë sa vijon. Pastaj ju priu jashtë deri në Betani dhe si i ngriti duart lart i bekoi. Apostujt caktuan diakonët, priftërinjtë dhe peshkopët me lutje dhe me vendosjen e duarve të tyre mbi ta, si rezultat i të cilit misteri i hirotonisjes quhet mbi vendosja e duarve të hirotonisjes. Me lutje dhe me vënjen e duarve mbi kryet e kandidatit, apostujt kanë dorëzuar misterin e mirosjes. Ardhja e frymës së shenjtë në këtë mister të shenjtë është quajtur mbi vendosja e duarve, për të dalluar nga misteri tjetër i përmendur më herët, i quajtur mbi vendosja e duarve të hirotonisjes. Nga kjo shihet se trupi merr pjesë në lutje edhe nëpërmjet duarve. Gjithashtu apostulli këshillon për këtë veprim kur thotë: lëvdoni Perëndin pra në trupin dhe në frymën tuaj që i përkasin Perëndisë. Dhe diku tjetër ai thotë: dua pra që burrat të luten në çdo vend, duke ngritur duart e pastra, pa mëri dhe pa grindje. Në Dhjatën e Vjetër përmendet lutja që shoqërohet me pjesëmarrjen e trupit, siç tregon psalmisti. Kështu do të bekoj derisa të jetoj dhe në emrin tënd do të ngret duart e mia. Një shembull i shenjës së kryqit është pasqyruar në Dhjatën e Vjetër me bekimin e Jakovit dhe me shtrirjen e duarve të Mojsiut në betejën kundër Amalekut. Në Dhjatën e Re, shenja e kryqit, siç dihet, bëhet në mënyrë të mëposhtme. Bashkojmë tre gishtat, gishti madh dhe dy gishtat më të afërt të dorës së djathtë, i çojmë tek balli duke thënë: në emër të Atit, duke nderuar Perëndin At, Zotëruesin e gjithçkaje. Pas kësaj, në mes të pjesës së ulët krahërorit themi dhe të birit, që tregon zbritjen e birit Perëndis në tokë, për shpëtimin ton në përmjet ngjizjes dhe shtatzanisë së ti në mitrën e panjolosur të Perëndilindjes. Pastaj, vendosim dorën mbi supin ton të djathë dhe përfundojmë duke kaluar mbi të majtin duke thënë: dhe të shpirtit të shenjtë, e cila shpreh pajtimin dhe bashkimin ton me Perëndin, në përmjet hirit të shpirtit të shenjtë. E patër, megjithatë, kam dëgjuar se nuk është e nevojshme që të bëjmë shenjën e kryqit me dorën tonë. Ata që adhurojnë Perëndin duhet të adhurojnë atë në frymë dhe jo në trup, sipas fjalëve të apostullit Pavlit, i cili tha: Perëndia na bëri botën dhe të gjitha gjërat që janë në të. Duke qenë Zoti i qiellit dhe i tokës, nuk banon në tempuj të bërë nga duart e njeriut, dhe as shërbehet nga duart e njerëzve, sikur të kishte nevojë për ndonjë gjë, sepse ai u jep të gjithëve jetë, frymë dhe çdo gjë. Edhe Zoti tha në Samari: e po vjen ora, madje ajo ka ardhur, që adhuruesit e vërtet
të adhurojnë Atin në frymë dhe në të vërtetën, sepse të tillë janë adhuruesit që kërkon Ati. Perëndia është frymë, edhe ata që adhurojnë duhet ta adhurojnë në frymë dhe në të vërtetën. Për këtë arsye, adhurimi Perëndis duhet të jetë në frymë dhe jo në trup, me shpirt, edhe jo me duar tona bëhet shenja kryqit. Pasazhi parë, Nikola, nuk ka lidhje me atë që shenja e kryqit bëhet apo jo, pra me dorë. Ai na tregon vetëm që nuk duhet i shërbejmë Perëndis me mundin e duarve tona, siç do të vepronim me dikë që është e prorijun. Perëndia nuk ka nevojë për këtë lloj shërbimi. Njeriu është kaq i vogël para tij sa s'mund ta ndihmoj atë për diçka në asnjë rast. Pasazhi i dytë që ju më sollët lidhet me çështje të tjera krejtësisht të ndryshme. Veçanërisht, aty thuhet se së shpejti do të fillojë një epokë tjetër, në të cilën adhurimi Perëndis do të jetë i vërtetë dhe i përsosur, i brendshëm dhe shpirtëror, dhe jo se ç'kishte ekzistuar, pra gati tradicional, i jashtëm dhe material. Si për shembull, ekzistonte urdhri që adhurimi Perëndis të kryhej në një vend përcaktuar, pra në tempull, do me thënë në Jeruzalem, mali Garizim dhe nga një race përcaktuar, pra do me thënë Izraelitët ose Samaritanët. Perëndia është frymë dhe përjedhim, nuk është e mundur që ai të kufizohet nga muret e një tempulli apo vendi të veçantë i Jeruzalemit, apo që adhurimi atij të bëhet monopol, pra të monopolizohet. Ai ishte pranishëm kudo dhe në këtë mënyrë është e pamundur që adhurimi i tij të detyrohet prej mureve dhe kufive. Perëndia është frymë dhe kështu është adhurimi i tij, me vlerë përsosmërie shpirtërore dhe esoterike, pra së brendshmi. Pikrisht ajo që nuk ishte për samaritanët dhe për izraelitët deri në atë kohë. Ky adhurim shpirtëror është nderimi vërtet që i ka hije Perëndis dhe për këtë ne duhet të përpiqemi. Por kjo nuk do të thotë se adhurimi jashtëm do të lihet më njan, por më sakt, adhurimi shpirtëror i cili kishte qenë përçmuar dhe përbuzur tashmë vihet si themel. Adhurimi jashtëm është i nevojshëm, mbasi veprat tona janë edhe shpirtërore, edhe materiale. Nëse ka disa që kërkojnë nga ne vetëm adhurim shpirtëror, përse ata vetë në lutje gjunjëzohen dhe përkulin kokat e tyre, godasin krahërorët, ngren dhe kryqëzojnë duart dhe kryen lëvizje të tjera të ngjashme me trupin e tyre. Kur ata bëjnë shenjën e kryqit me dorën e tyre, ata bien tërthorazi dakord që trupi merr pjesë në lutje. Të gjitha këto lëvizje të trupit ton gjatë lutjes janë tregues të qartë të një qëndrimi dhe devocioni fetar përpara Perëndis, të cilin duhet ta ndjekim si shpirtërisht, ashtu edhe fizikisht. Ata që kundështojnë shenjën e kryqit janë armiqtë të kryqit të Zotit Krisht. Kryqi i vërtet do të paralajmërojë ardhjen e dytë të Krishtit, siç na thot edhe shkrimi i shenjtë. Dhe atëherë do të duket në qiell shenja e birit të njeriu. Dhe të gjitha kombet e dheut do të mbajnë zi dhe do ta shohin birin e njeriu duke ardhur mbi rrjet e qiellit me fuqi dhe lavdi të madhe. Kjo shenjë është kryqi dhe është simboli i fuqisë dhe i fitores së Krishtit. Satani e urren kryqin, sepse është arma e pathyeshme e Krishtit, përmes të cilit hadhi u mund dhe u përpi dhe i mashtruari drejtohet tek e vërteta. Satanai i këshillon pasuesit e tij që të blasfemojnë dhe ta përbuzin kryqin e Krishtit, pasi nga ai sundimi i tij u përmbys dhe fuqia e tij u mposht. Andr Gregori, të falenderoj shumë për intervistën. Falenderoj dhe unë juve, Nikola, që përzgjodhët këtë temë, besoj me një rëndësirë mjaftë të madhe për të gjithë besimtarët, por jo vetëm, për të gjithë ata që duan të sqarohen se përse të krishterët ortodoks e nderojnë kryqin e shenjë të Zotit. Miqtë e Radio Ngjallja, i kemi ardhur në fund të emisionit për sot, që ndroni me programin tonë EVIM. Bashkë mirë dëgjofshim. Ndoqët i ftuari i ditës.